Meritoni, duke vazhduar ngacmimet ndaj Saras Karaj, shfaq një ndikim të qartë të interesit ndaj saj. Ky lloj sjellje nga ana e Meritonit shkakton një ndryshim në dinamikën e marrëdhënies mes tyre. Ai vazhdon të shoqërohet më shumë me Sarën, duke treguar se ai mund të jetë duke përdorur këtë mënyrë për të krijuar një distancë ndaj Inis. Kjo mund të shpjegojë se Meritoni mund të ndjehet më komod duke qëndruar larg Inis dhe po përcakton marrëdhënien e tij në shtëpi sipas interesave të tij të reja. Sidoqoftë, kjo sjellje nuk mund të jetë pa pasoja dhe mund të sjellë tensione dhe konflikte, veçanërisht nëse Ilisa reagon ndaj kësaj situate. Ilisa, nga ana e saj, mund të ndihet të shqetësuar dhe e tradhëtuar nga kjo ndryshim i vëmendjes së Meritonit. Kjo mund të shkaktojë një atmosferë të ngarkuar emocionale në shtëpinë e Big Brother dhe të sjellë ndikime të papritura në lidhjet midis personazheve, shikuesit, duke ndjekur zhvillimet e kësaj ngjarjeje. Presin me padurim për të parë se si do reagojnë personazhet dhe si do evoluojë marrëdhënia e Meritonit me Ilisën dhe Sarën në vazhdim të aventurës së tyre në shtëpinë e Big Brother.